Falja namazet me z për namazet me z dhe pa z për namazet pa z vlen në gjykim si për meshkujt dhe për femrat. Çart me z për të falur me z vlen si për gjininë mashkullore dhe për gjininë femërore. Përveç se nëse femra po falet dhe në prezencë ka meshkujt të huaj, dhe ngritja e zërit apo zbukurimi i zërit mund të çojë në e temi problematika, atëherë në këtë rast femra falet me zë të ulët, pra lën synetin për të larguar nga sprova.